Hello, sot kam vendosur t'ju bëj një try on haul nga Temu. Po t'ju tregoj 6 produktet e para, nuk është se janë të gjitha veshje, po që po i vëna si, janë të gjitha te kjo, domethënë. Ndërsa pakon tjetër t'ju tregoj në një part të dytë. So, yes, tani si do hapim këtë? Shkrim. S'kemi. Wait. Oh. Që tregoj tani pakën e parë, kam disa lash clusters, nuk e di a quhet kështu. Dhe shifeni tash. Që kam e ka pak kështu, thashë ishte transparent. Let me open. Këtu tani kemi qerpikët me dendësi të ndryshme, 120, 150, 180, te andej dhe me gjatësi të ndryshme. Do t'i provojmë këto. Vinë me këtë kuti me të mbyllur, shumë nice. Këtu është remover, remover, I don't know. Këtu tani brenda kemi një piskatore për t'i kapë dhe për t'i bërë kështu tuk tuku. Si që janë këto qerpikët false që kam vënë në filtr. Kemi një bond and seal, njëra është ngjitësi dhe njëra është fiksuesi. Dhe një furçë për vetulla më duket, nuk e di. Kjo është për të krefur qerpikët, ndërsa kjo është për vetullat, se e pash të përshkrimi. Nëse doni për pjesën e qerpikëve, do ju bëj një video veç dhe do t'ju tregoj për se si ngjiten, domethënë. Nëse doni, ma komentoni. Kemi dy qafore për macën bashkë me licën për të nxjerrë shëtitje, sepse duam t'i marrim në plazh, kur t'ikim Ksamil, do i marrim macën me vete, jemi diku te Goxhako në plazh, kështu që na duhej një tillë. Kam marrë të dy ngjyrat, një blu dhe një kjo ngjyra kështu, se di si mund, jeshile, okay. Dhe kanë edhe lidhëset këtu. Kemi kasën time telefoni që nuk duket, nuk kam si ja tregoj. Shifeni. Let me open this. Ja, si është shumë cute, është për plazh, është për gjëshmet për Maxin tim, që si kam ble asë një kasë telefoni që kur e bleva. Shife, t'ja tregoj këtu. Shifeni sa nice është me lule, me breshka, me gjëra deti. Para se të bëjmë mbylljen, do ju tregoj atë kasën të telefoni. Dhe gjëja e fundit që t'ju tregoj është ky dy body me slimming effect. Do provoj këtë të zezën sepse e zeza më shkon më shumë me trupin tim fatty. Këto janë sa body i një bebeje, seriozisht. Okej, çik më të mëdha. Shifeni tani se ç'a kam blerë unë. Është kështu, me këtë pjesën kështu tek gjoksi. Let me try it. Ky ishte parti i parë i haulit nga Temu. Partin e dytë do jua sjell pak më vonë juve. Shpresoj shumë t'ju ketë pëlqyer. Komentoni se çfarë ju pëlqeu më shumë dhe shihemi në një tjetër video. Mua.